Përshëndetje, mirë se keni ardhur, sot jemi në një dit me stafin e Onovos në episodin e dytë. Si që dini, jemi në Tetori Rozë në muajn e ndërgjegjësimit dhe sensibilizimit kundër kancerit të gjirit. Ndaj sot, kemi organizuar një mini event të vogël ku bashkë me mjekën tonë ginekologe, Dr.Lindita Lindita Myzyri, do të organizojmë një vetëkontroll, që të ashtu edhe personat ose klientet tona më besnike që do të vinë këtu te Onovo, do të marrin ndoshta një dhuratë të vogël, por edhe do të mësojnë disa gjëra rreth trupit ose shëndetit të tyre nga ginekologja, pse jo për qytetari. Sot dua ta nis me një kuriozitet për Onovo, ndoshta shumica për ju nuk e din, por në stafin e Onovos, pjesa më e madhe e punonjësve janë gra. Ndaj edhe sot kemi organizuar këtë event për të frymëzuar të tjerët, gjithashtu edhe për të shpërndarë energjitë tona pozitive, sepse i kemi me të drejtën tashi, mos jemi kaq modest. Atëherë këtu do ju shpjegoj të gjithë procesin se si ka ecur eventi Onovos. Këtu jemi para se të fillonte pra eventi. Është Erida, ajo mistike nga Pogradeci që po na bën këto dhuratat e vogla për klientet tona, ku kemi vendosur disa broshura, një shprehje të vogël, gjithashtu edhe bestsellerin ton që është Deep Cleansing, ja dhe dhurata. Këtu kemi bërë një pjesë të setupit, kemi punuar disa ditë më përpara për sa i përket backgroundit, ngjyrat, logot, këto të llumbacet. Dhe këtu pastaj është pjesa e hyrjes, ku në jam unë që po tregoj këto biskotat shumë të lezetshme, shumë cute që i kemi bërë të personalizuara me fjongo, gjithashtu edhe me zemra. Dhe më pas janë edhe këto pjesës zat e vogla që janë këto pinsa ose këto fjongot e vockla që ja vendosëm të gjithë klientëve ose pjesëmarrësit që ishin tek eventi. Këtu jemi në zyrat e Onovos për ju që nuk ta keni para koma. Okej, Gino, po bën hyrjen tani. Këto janë disa nga dhuratat që kemi vendosur aty te banaku. Dhe më pas është edhe pjesa e hyrjes. Besoj e shpjegova pak më përpara, po Gino e ka vendosur dy herë këtë pjesën. Këto janë dhuratat e vockla. Ne kishim faktikisht diku te 10 persone ose 10 klientët tona më besnike, por numri u shtua dhe normalisht nuk ja u prishim asnjërit se i duam shumë klientët. Këto jam unë që po vendos këto fjongot. Kemi kokuqen, besoj keni parë te episodi parë. E mbajmë kështu si me hapër, normalisht më të shi. Kemi dhe klientet tonë që po ja vendosim këto fjongat e vockla. Faktikisht si event shkoj shumë lezetshëm, do më thënë unë pak të në që isha pjesa e organizimit edhe këto, nuk është që e ndjem shumë lodhjen, sepse gjitha to klientet që na erdhen ose që na takuan edhe ne që po i takonim vek, do më thënë ishte e ndjem kështu shumë e lezetshme që po takoheshim pra më në fund me njëri tjetrin. Më shumë ti ishim par online, por do të shihim në episodet të tjera, gjithashtu edhe në eventet të tjera, sepse do kemi shumë mundësi për të takuar me klientet tona. Këtu kemi dhe Ketin, kjo është jeta mo, po na bën tashi këtë fjongo, po e vendos, edhe normalisht në mori dhe një biskot, se s'mund të rinë pa marrë një biskot. Tani këtu po bëjmë disa backstage të vogla, ku normalisht dhe ne po marrim nga një biskot, se po na diqte syri, po na i hante syri mo këto biskotat. Unë paktën jam e vdekur për ëmbëlsira, do më thë nëse ka një gjë që unë e duaj janë ëmbëlsirat. Këtu është edhe pjesa e hyrjes ku janë klientët tona dhe normalisht do t'japim edhe një shpjegim të shkurtër Dr.Lindita Lindita që ishte edhe prezente tek eventi. Përshëndetje, jemi në muajin tetor. Muaji tetor është quajtur muaj roz, pikërisht për sensibilizimin dhe ndërgjegjësimin e të gjitha vajzave dhe grave përsa i përket diagnostikimit të hershëm të kancerit të gjirit. Dihet që kanceri i gjirit është një diagnoz që merë jetë femrash apo grash. Por gratë nuk duhet që vetëm në muajin roz të jetë të sensibilizuara apo të ndërgjeshme për të bërë egzaminimet për të diagnostikuar veten dhe për të shpëtuar jetë, po për gjatë 12 muajve të vitit duhet jenë shumë të sensibilizuara dhe të ndërgjeshme për të kapur sa më herët nozologjin apo diagnozën e kancerit të hershëm, sepse sa më herët që ta kapin atë, shpëtojnë jetë. Tu jemi me disa nga klientet tona që po marrin disa këshilla nga Dr.Lindita Lindita se si të mësojnë të vetë kontrollojnë gjoksin e tyre dhe mos kenë turp ose frikë ta bëjnë, por ta bëjnë një herë në muaj. Ta doktoresha dhe morën disa këshilla, dhan disa mendime e të tjera e të tjera. Dr.Lindita Lindita është mjekë ginekologe, një ndër më të mirat në Shqipëri. Normalisht ky është mendimi im, por jo vetëm imi.
Këtu po shpjegon se është shumë e apasionuar, është shumë e apasionuar, ndërkohë që shpjegon dhe ne gjithë ngjeremi kështu me gojë hapur sa herë dëgjojmë doktoresh Linditën, se normalisht na jep ca këshilla që ndoshta jo të gjithë na japin. Këtu jemi dhe në fundin e eventit, ja kemi kaluar shumë bukur me stafin e Onovos dhe u kënaqëm që u takuam të gjithëve. Onovo, jeto gjatë dhe shëndetshëm!